Eh, mër profesor Fatosi. Vitet ikin edhe njerëzit fillojnë i fshihen shumë personazhe e ato që mesin njeriu fillon kujton detajet, kujton impresionet. Ça me të thonë? Kur kemi qenë student e vije nëpër provimet e ekonomisë politike me Dash Xhuvanin edhe me Gramoz Pashkon, i bëftë dritë shpirti atje ku është. Për zotin si Nënë Tereza ke qenë për ne, me thonë drejtën. Më vonë pastaj kur fillum që të merrnim rrugën drejt biznesit të madh dhe fillun të merreshin këta tallavas, drejtorët e tatimeve, doganës, Për zotin, prapë si Nënë Tereza ke qenë për ne o Fatos Nano. Dhe me atë gjerësinë e shpirtit tat dhe të mendimit tat, ke qenë si Nënë Tereza për shumë e shumë njerëz në Shqipërinë tonë e për shumë e shumë interesa me atë fisnikëri të shpirtit që nuk e di a të buronte për zotin nga Thanasi apo nga Maria. Me thonë drejtën mu më pëlqen me thonë buronte më shumë nga Maria ajo lloj fisnikërie. Profesor Fatosi, shumë respekte për ju, mu bofsh 100 vjeç dhe të lutem shumë, unë një kërkesë kom si Luc. Mos hiq dorë nga vesi. Mos hiq dorë nga vesi, sepse vesi gjithmonë na ke thonë, e zbukuron burrin. Shumë respekte profesor.